Kompania Rajonale e Ujësillësit Prishtina ka njoftuar për një ndërprerje të përkohshme të furnizimit me ujë në disa zona të kryeqytetit kosovar, përfshirë edhe qendrën klinike universitare të Kosovës, QKUK. Sipas një njoftimi zyrtar, kjo ndërprerje do të zgjasë 4 orë nga ora 22 mbrëmjes deri në orën 2 të mëngjesit dhe ka për qëllim kryerjen e punimeve të domosdoshme për përmirësimin e infrastrukturës ujësillësit të kryeqytetit. KUJDES Prishtina ka bërë të ditur se ndërprerja është e nevojshme për shkak të punimeve të planifikuara në stacionin e pumpimit në parkun e qytetit. Ky stacion është një ndër pikat kyçe për furnizimin me ujë të zonave të mëdha të Prishtinës dhe ndërhyrjet e domosdoshme janë pjesë e një strategjie të kompanisë për të përmirësuar dhe mirëmbajtur rrjetin e furnizimit me ujë në kryeqytet. Ndërhyrjet në stacionin e pompimit janë thelbësore për të siguruar që infrastruktura e furnizimit të ujit të vazhdojë të jetë funksionale dhe e qëndrueshme për një periudhë të gjatë kohore, thuhet në njoftimin e KUJDES Prishtinë. Kjo kompani e cila menaxhon ujësillësin në rajonin e Prishtinës, vazhdimisht kryen kontrole dhe mirëmbajtje të rrjetit për të shmangur avaritë dhe ndërprerjet e papritura. Ndërprerja e furnizimit do të prek disa nga zonat më të rëndësishme të kryeqytetit të Kosovës, përfshirë lagjen Natashi, një lagje e frekuentuar në kryeqytet që përfshin shumë banesa dhe biznese. Ndërprerja e ujit në këtë zonë pritet të ndikojë në një numër të madh të banorëve dhe të bizneseve që mbështeten në furnizimin e rregullt me ujë për aktivitetet e tyre ditore. Gjithashtu do të preket Urpiana, një tjetër zonë rezidenciale e rëndësishme në Prishtinë, ku ndërprerja do të ndikojë për një numër të konsiderueshëm banorësh. Po ashtu do të preket edhe qendra klinike universitare e Kosovës, si qendra më e madhe spitalore në Kosovë, ndërprerja e furnizimit në ujin QKUK paraqet një sfidë të veçantë, furnizimi me ujë është etik për të gjitha shërbimet mjekësore dhe sanitare në QKUK, dhe çdo ndërprerje mund të ndikojë në funksionimin e shërbimeve. Megjithatë, KUJDES Prishtina ka njoftuar se ka marrë masa të veçanta për të minimizuar ndikimin në QKUK gjatë kësaj periudhe. Për qendrën klinike universitare të Kosovës, KUJDES Prishtina ka bërë ditur se ka vendosur linja alternative të furnizimit me ujë për të siguruar që funksionimi i shërbimeve kritike mjekësore për pacientët të mos pengohet. Spitali pritet të ketë qasje të vazhdueshme në rezervat e tij të ujit gjatë periudhës së ndërprerjes, duke siguruar kështu funksionimin normal të repartëve kritik, përfshirë sallat e operacionit dhe njësitë e kujdesit intensiv për të ndihmuar banorët dhe institucionat në përgatitjen për ndërprerjen e furnizimit në ujë. KUJDES Prishtinë ka dhënë disa rekomandime që përfshin rezervimin e ujit të pishëm dhe për nevojat e tjera. Banorëve ju këshilluar që të sigurojnë rezerva të mjaftueshme të ujit për konsum dhe për përdorim shtëpiak gjatë periudhës së ndërprerjes. Pashtu i kërkohet të kontrollojnë rubinetat, sepse pas rifillimit të furnizimit, duhet të sigurohen që ujtjet i pastër dhe i sigur për përdorim.